Ja dhe kapuci, i nipit ti mbaroi. Shikoni sa i bukur që ka dal. Alessandro, ngrit, kokën, a ti këtë qikë nëna këtu ti. Vëtë sa bukur ka dal djali. Që sa bukur? Kjo është lastik. Po doni e ngrini, po doni e mbani dhe kësu. Qo se kapuci shumë ma dhe e ngrini kësu. Mu ja kam bërë qikë. Tani se si bëhet kjo lastika këtu, unë ja kam treguar që është punim lërim dhe kam bërë dhe disa video me punim relief. Edhe këtë modelin që keni këtu lart, edhe këta e kam shpjeguar, që ose keni ndjekur në kanalin e YouTube-it. Aty e keni shpjegimin e këti kapuqit. I kam bërë dhe gjufë këmë dullat. Opa, racuni! Këtu, ja. Ja, lastika. Edhe këta ansoren këtu, shpeti më ndihni në kanalin e YouTube-it, se si bëhet kjo ansorja këtu e lastikës. Ja e hoqi fare djali, e bizdis kapuqi, nuk do të mbaj kapuqi, ja. E palosim kështu, në këtë mënyrë, ja. Kjo se jeni të interesuar, se sa kushtojnë kapuqët, se tani po vjen edhe dimri, këtu në Itali përdoren shumë kapuqat, shalët, edhe, kjo se jeni të interesuar, sa kushtojnë, dhe kjo se doni, gjithojnë të bëni porosit, për të bërë kapuqë. Kapuç, shal, papuçe. Edhe në qoftë se doni të dini se si bën, i gjeni në kanalin tim të YouTube-it të gjitha me shpjegime se si punohen. Dhe pra, kjo ishte edhe video për sot. Mirë dëgjofshim në video të radhës.